Zemra nuk thotë ndarja buzëqeshjet i kthen në lot dhe realisht këto buzëqeshje janë të kthyera në lot. Janë fjalët e një nëneje që ka shkruajtur për të birin e saj, për atë të cilin ka investuar kohën, ka investuar vitet, ka investuar shpirtin, ka investuar jetën, ka investuar gjithçka që krijuesi i ka krijuar në këtë universin ku ne jetojmë. Dhe në momentin që martesa bëhet në jetën e djalit, nusja nuk e do të ashtu quajturën vjerr, sepse është një epitet i vënë nga që të gjitha janë nëna, dhe e dëbon nga shtëpia e çon në azil. Por nëna, me patjetër që i dhimbset shpirti për të birin e saj, për djalin e saj, shkruan një letër të dhimbshme, një letër tepër emocionuese të adresuar në adresën time dhe dëshiron që unë këtë histori, këtë letër, këto fjalë, t'i ndaj të gjitha me ju, sepse ndoshta komentet e juaja mund të japin një mësim të mirë te ky djalë. Biri im i dashur, po të shkruaj këto fjalë në këtë dhomë të vogël e të ftohtë, ku vetëm ora në mur dëgjohet të rrasë si zemra ime e lodhur. Çdo natë këtu më duket më e gjatë se një vit. Çdo mëngjes është i njëjtë. Hap sytë, shoh tavanin dhe e pyes veten a do të më kujtohet sot djali im apo do të vijë të më shohë, a do të më thotë një fjalë të ngrohtë. Por dera nuk hapet. Vetëm kujdestarja hyn e del si hije dhe unë mbetem me kujtimet e mia. A e mban mend bir kur ishe i vogël? Kur të mbaja në krah trupin tënd të vogël e ti qeshje. Kur të këndoja ninullën e të përkëdhelja faqet. A e mban mend si nuk flija natën sepse ti kishe ethe edhe unë me rrobat e lagura mbi kokë të lutesha dhe i lutesha Zotit të të shëronte. E tani ku jam unë? Ku është ajo dashuri? Këtu në azil çdo fytyrë që shoh është e lodhur, e rrudhur nga vitet dhe nga dhimbja e braktisjes. Secili prej nesh këtu ka një histori, por e imja ka vetëm një emër. Ti. Ti je jeta ime, djali që e mbajta në bark, që e rrita me djersën edhe me mundin tim. Ti ishe arsyeja pse unë jetoja. Por sot jam vetëm. Ti nuk më sheh më as në sy. Nuk më thërret më nënë. Nusja jote nuk më deshi, më nxori nga shtëpia ime. Ajo shtëpi që e ngrita me mund e sakrifica. Ti nuk dole të më mbroje. Nuk më the një fjalë mua. Thjesht më dhe dorën e ftohtë dhe më çove këtu. Dhe unë u thava. U thava sikur jeta ime u mbyll atë ditë. A e dini sa net pa gjumë kam kaluar duke menduar? Mos vallë unë jam fajtorja? Mos vallë e lëndova djalin tim? Mos vallë i bëra diçka që nuk e kuptoj? Por nuk gjej përgjigje. Vetëm kujtoj fytyrën tënde kur ishe i vogël si më shikoje me sytë e tu të pastër dhe më thoje. Nënë, kur nuk dole të të lë vetëm, a e mban mend këtë premtim? A të kujtohet bir? Kur bie mbrëmja këtu, ndonjëherë dëgjoj një hap në korridor dhe zemra më rreh fort. Mendoj është ai, është djali im, por dera nuk hapet, vetëm heshtje, heshtje që më vret më shumë se çdo fjalë. E kujtoj çdo gjë që kam bërë për ty. Kam punuar deri vonë që të kisha bukë në tavolinë. Kam mbajtur dhimbjet e mia brenda që ti të mos i shihje. Kam blerë këpucë për ty dhe kam ecur zbathur vetë. Kam lënë ushqimin tim që ti e kishe pak më shumë. E gjithë jeta ime ka qenë ti. Edhe tani që jam këtu më duket sikur kam mbetur e pashpirt. Por edhe tani me gjithë këtë dhimbje unë nuk mundem më të të urrej. Zemra e një nëne nuk di të urrejë fëmijën e saj, edhe kur ai e harron, edhe kur ai e lë vetëm. Edhe kur ai nuk e shikon më në sy, edhe kur ai nuk kujtohet të pyesë, a është e gjallë nëna ime? Mos më harro bir. Mos e harro kush të lindi. Mos e harro kush të mësoi të ecësh, të flasësh, kush të qante dhe kush të fshinte lotët kur ti ishe i vogël. Mos e harro kush të mbajti në krah kur bota të dukej e madhe dhe e frikshme. Unë jam ajo nëna. Ajo që sot është vetëm, që sot lutet që ti të kujtohesh për të. Kam frikë se do të mbyll do të mbyll sytë këtu. Në këtë dhomë të ftohtë, pa të parë, pa të dëgjuar, kam frikë se një ditë do të vish, por unë nuk do të jem më. Do të gjesh vetëm një gur, vetëm një emër, vetëm një kujtim. E atëherë do të jetë vonë. Fjala nënë do të mbetet vetëm në erë. Zoti më është dëshmitar se çdo ditë unë e lus për ty. Lutem që të jesh mirë, lutem që të të lutem mos harrosh nënën tënde. Lutem që një ditë të vish dhe të më thuash, nënë falmë. Unë do të të fal bir, siç të kam falur gjithmonë, siç vetëm një nënë di të falë. Ti je ende drita e syve të mi dhe nëse unë jam terri për ty ti je fryma ime dhe nëse unë jam uh, vetëm hije, nuk besoj që jam ashtu për ty. Dhe derisa të kem frymë do të të dua. Do të të pres, do të lutem edhe nëse zemra ime çahet çdo ditë. Mos më harro bir, mos harro nënën tënde, me lot, me dhimbje dhe me dashuri që nuk do të vdesë kurrë. Nëna jote e harruar në azil. Në fakt kjo është një letër e një nëne, një fenomen që fatkeqësisht është bërë çik si i shpeshtë tek ne shqiptarët. Uh, ne kemi harruar gjakun tonë, kemi harruar origjinën nga ku vijmë, kemi harruar kush jemi, kemi harruar prindërit tanë. Por uh, pasi që unë marr shumë komplimente për mesazhe që jap, më besoni që janë mesazhe të sinqerta, nuk janë mesazhe uh, vetëm për t'ju bërë qefin, sepse po të bëja qefin do theja mirë ke bo, po jo. Uh, gabimi më i madh që mund ta bësh në jetën tënde është kur ti hedh në rrugë personin që ty të dha jetën. Dhe personi që ty të dha jetën e hedh në rrugë nuk e di se çfarë të mire pret më në jetën tënde. Vetëdijesohu, kushdo qofsh që je, Ktheju nënës tënde dhe ndërto familjen ashtu siç Zoti e ka dhënë, më duhet ta them edhe një herë në këtë univers.